e kam një informacion dhe jam tepër i sigurt që pranë Arber Hajdarit këtë vit do shohim Ema Andrean. Levis, pse një emër si Ema Andrea pra në opinioniste e Big Brother? Pse kanë shkuar, po themi, autorët dhe produksionit tek ky personazh për ta përzgjedhur si opinioniste? Shiko, Ema Andrea është një personazh shumë interesant. Kemi parë dhe te paneli Gocave dhe Gra. Ajo është një karakter shumë i fuqishëm, ka opinione shumë të hidhura. Si vjet ka dashur besoj të kenë një opinionist ndryshe në Arbri. Kemi Arbrin i cili është pak më shakaxhi, pak më open mind, i analizon mjaft bukur gjërat, po me një mënyrë më moderne. Ndërkohë kanë zgjedhur ndryshe nga ky Emën, sepse Ema është një grua mjaft me kem në tokë, është shumë e drejtë për drejtë edhe besoj se do jetë çik e hidhur në opinionet e saj. Kështu që do ndezet çik zjarre. Arbri shumë, Ema i ndez.